Një aksion blitz i policisë së Vlorës i nisur që për mbrëmjes së mërkurës dhe i përfunduar në orët e para të mëngjesit të sotëm, ka sjell arrestimin e Denis Karafilit, si edhe ashtu shpallën e kërkim të Ines Hajrullajit, Olsi Koleçit, Erald Hoxha dhe Klaus Ismailaj. Emri i Ines Hajrullës është bërë edhe më i njohur kur në vitin 2019 ai shpëtoi mrekullisht një atentat me një skem tipik eliminimesh mafioze. Pashtu i riu është dënuar 2 herë. Në shkurt të vitit 2018, Hajrulla ka marrë një dënim me 2 vite heqëlirie për mosbindje ndaj urdhrit të punojësit të policisë së rendit publik, si dhe mbajtja pa leje dhe përdorim me armëve, armëve shpërthyese dhe municionit. I riu nga Vlora po ashtu është një person i marrë në hetim për zhdukjen e Lviz Troqës në Vlorë në korrik të 2017-s.